Jam të i lyp një 4-5 japonez të vegjel, se kryesisht jenë të vegjel, nuk jenë të mëndaj, edhe mi marë, mi thirë dhe mi të shune për Prishtinë, edhe mi thonë ecë një tash, edhe me këqyrë, apo din me u gjenë, me orientu në për Prishtinë. Në qopë se po, atër onë, jam proud se onë e di që këmë arrit me bo një Prishtinë japoneze. Po felë më, qaj e ka ma mërzim. Pra, edhe onë, gjësëm lëndinez dhe, sa qaj? Në qopë që këta, do të thëtë, mërshin me rritë qajnë për i rrugëve, edhe do të thëtë komët mi ka këput. Pa shka mërë l***, kom mi ka këput, qaj felë mërzim, ka të ma përzidat, gjësëm lëndinez. Po e që mërë? E, ata dy të rëndë që nuk ishin ku me mësuhune, që atë e gjeta një spirimin, se onë shumë këqyri filma dhe që atë e gjej inspirimin në filma. Ja po, edhe isha me Anën. Kush është Ana? Ana është një vajzë, një asambleiste, e cëra... Ma po, kë... Qëqenja, kom kuder në filma të? Jo. Jëve për që kë filma rrën e pedi, po kë djali që rëzhuet për biciklet që e shkujnë pa komën? Jo, nuk është taj film. Ua, qaj filma për vese ka të ma doshë ma pranudat. Qaj filma për filmi mirë, për më ka përqyjë tri herë këmë qyjë. Pra, ajo më dymonë të më gjenë, është asambleisë, më rëngati në nënstop, më rëngati shumë, fanderit. E ajo ma gjithë të filmin. Qëke pytja, by the way? O, pytja kështu. Qësh ka mësi me bo kësi loj marveshje, me parem publike, unë që ato s'po me kuptu, edhe mi adhonë komplet një kontrat, një bërimore, një personit, këtë rast të ti. Ideja është që ne duhet të bëjmë sa më shumë investime kapitalen, të thash, se mos të përfundojmë pastaj me suficit të bugjetit, sepse kur po ka suficit, pastaj edhe qytetarët për ngritë dhe për thojmë pëse nuk keni bojë investime, po tash kanë shku parët kështë. Këtëtarë, që kjo suficit, a është? A o mirë për mua kesë në e sënë, se në kam denë nuk e kom një dure në zemër qëta. Lema mu se në dime shpu i shta. Pra, ideja jam është kjo, prej një firmi tjetër, e ku muar një inspirim tjetër, që tash du me vëpru, jëmë të i lyp një 4-5 japonez të vegjel, se kryesisht jënë të vegjel, nuk jënë të mëndaj, edhe mi marë, mi thirë dhe mi të shune për Prishtinë, edhe mi thonë ecë një tash, edhe me këqyrë, apo din me u gjenë, me orientu në për Prishtinë. Në qopë se po, atër onë, jëmë proud se onë e di që ku marrit me bo një Prishtinë japoneze. Me një fjallë, projekti Kam Den është projekti cili stimulon arsimin, shkencen dhe teknologjin. Ja, po, vishë më konë me ditë atë qysh shkenca e teknologjia në Matel, da. Qëto, spekom apo kam që me ditë adhone? Ja, sincerisht, asë në spërëmi me kuptu. Kjo është një tendencë për me një losë... Ja, ja, nuk është tendencë, po, qysh komë si teknologjia në Matel? Mu po mdoke që ka një tendencë për të një losë emrin e bujtimaturëve tuna. Mirë po. Jë të fojtë të e për me Kibiran, të avanë si një Prishtinali i përjetimeve të Prishtinës. E, që shkështë të thonë, bujtimaturja junë ka për qëllim zhvillimin dhe avancimin rural të teknologjisë. Ja, po. Se do mos për trinë nga Prishtina, se në Kam Den ka që si qëndra shumë, se ti nuk e dinë se nuk je konë. Ku? Kam Den. Bjëm konë Kam Den, edhe në Ljumë. Panit edhe ko kështë konë një herë. Nëse e konë e arë. Po mi s'kodën si ajo, si më konë në disa arë, po jetë në ashtit dush për Google. Po pëse mësë me shi dushku për Google, nëse të shka dushku për Google. Pëse mësë me shi të e, po në trekti kjo është, pëse mësë me shi. Po nuk e tema për nejse. Po dhe po s'ke tema, po që... Mi, e këthejme projektit.